Kur ti ke pasion modën, artin, pa diskutim që ka një lidhje, qoftë të tërthort, por edhe drejt për drejt. Po, po, më dojnë do prezentoje në emisione gjithë ti meresh me lajmet, po? Po, dakord, ajo pastaj vjen në rrugës, se cili nga ne në fazat të ndryshme të jetës, teksa rritet, pritshmëritë të rriten po aq sa edhe ne, sfidat janë më të mëdha për të provuar edhe dimensionet e vetes. Dhe ndoshta është një fokus rastësisht në televizion apo e kishe si ide? Jo, jo, nuk është kaq rastësisht. Ju thash pak në fillim të emisionit, moda, të qenurit pjesë e modelingut, e artit, sigurisht që shpesh herë më intrigonte dhe më më tërhiqte kisha pjesë e medias. Por, ndoshta edhe për hir të moshës... Me objektivin, kuptimin me fotografin, me kamerën, këtë e kuptoj. Po? Por, edhe tisha pjesë e medias si kundër jam edhe sot. Por, shpesh herë ndoshta edhe për shkak se a ishin mundësi dhe në kuptimin edhe të pritshmërive, edhe të objektivave çfarë i vendosnin vetë, hezitoja, sepse ende nuk e dija të qartë se cili do të ishte pozicioni im në media. Pra, sot e kam shumë qartë, se sot kam zgjedhur departamentin e lajmeve, gazetarinë dhe të ndjek aktualitetin. Sigurisht që ka edhe programet cilat mund të jenë ndërthurje, si kundër është Mirëmëngjes Shqipëri, për shumë, kur unë jam tani. Po, nga të gjithë tëftuar, në fakt, do edhe ndalesha në dy momente. Se pari... Në basit të të bëjmë një pyetje. Po. Ka momente që qohesh me shumë siklet të shkojnë punë? Ja, këtu të shkoja, po, ka momente që tani mos të themi që jemi gjithë perfekte dhe që e dashurojmë, pa tjetër që gjithë punë që bëjmë e marrë me pasion, me dëshirë, me dashuri së pari, për ndryshën nuk investohemi dot aty, por nësi referohem sfidës time të fundit, emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, sigurisht që ka dinamikën e ti, është një emision prej 3 orësh, po njësë transmitimin në 6 mëngjesit. Në 6? Po, në 6 mëngjesit. Dhe kur qohesh ti? Dhe që unë t'jem gati edhe me grimin edhe me veshjen edhe ndoshta një... Po, edhe me informacionet e fundit, zjojmë që në 3:30 mëngjesit. Kështu që ndo një herë nuk është edhe ka ishë qef. 3:30 mëngjesit? Po, ashtë më tepër, nëse ka një ditë me shi... Eritan, se zhuar në jenë 3:30. Për profesor në Eritan e profesor... Në zbor, vetëm kërë në zbor. Në zbor, vetëm të e servitja komplekse, që thoshin NATO dhe traktati Varshavës po sulmën Shqiprin. Po, për dhe ka rast... Dhe pasaj në linin rrugës. Kur dalë në i kam to ekspeditat për njohë, se ki dalë tani me Skënder Muqën, që është daj po thuj se mosha ime, dhe kur nisemi në ora 4, në ora 5, po kjo ndo 2 ose 3 në vit. Në vit. Dhe për romantikën si profesor Eritani dhe profesor Tupja që e dashurojnë shiju në faktës jo është në 3:30 mëngjesit apo në 4, me shi është një katastrofe, shqit me. Me shi pa shi erët jenë, 3:30, si në dimër, si në verë. Po, si do qoftë, ti thjesht është ajo subkonsciencia dhe mendja jonë që mendojnë që do dali dielli në një moment caktuar. Kurse kur është shiju? Po, kur ke shiju që të bje, pa tjetër që e vështirëson. Jem suar me orarin? Po përpiqem. Po? Po përpiqem, sigurisht që do një regjim se të shënurit në media, jo vetëm që duhet jesh i freskët në imazh, po aq edhe duhet jesh i freskët në informacion, në abditimin e ngjarjeve, gjitha, dhe shkojnë paralelisht me njëra tjetërën. Po përpiqem, po bëjmë të mirë. Nëse do këthesham...